Zilia është mos me e duru suksesin e dikujt. Qëtu janë zilia. S'ta ban hiç. Të vjen kerr, nuk vjen gjithë amël, as nuk vjen gjithë mirë, kur dikush ecë përpara, ka njerëz, ka njerë, ka njerë ndodh, njeri ka nefs, ama besimtari e dominon nefsin. Nuk vepron në bazë të udhëzimeve të kësaj zilie. Nuk merr qëndrim, do gjithmonë punon në të kundërtën. Kush e ngjall zilinë? Shejtani. Qysh e ngjall zilinë shejtani? Duke e aktivizu zjarrin e urrejtjes ndaj begatisë që ka dikush. Qysh me fikë këtë zjarr? Bën dua për ta. O Allah, jepi sukses. O Allah, bëne më të mirin. Provoje sa shtirë për shpirtin kjo spalla. E sheh sa shpirti i lëndum. Dash me testu sa është zemra e lëndume nga zilia, provoje me bo dua për qato që je tu ngacmu me pas zili ndaj tjetrit. Provoje. Nuk është e kollajshme. Nuk është e lehtë. Dhe dikujna për shembull që ti, ani more le t'ec, ani mundohesh dysh me zor me kapërcy, apo. Që kjo, që kjo është një, fa, një farë tejkalimi, apo. Alhamdulillah, shyqyr, ani more mirë me një, ti e sheh që është të ardhë edhe të ka pak, po të e shty të qysh është, apo. A m'u çu natë me prish gjumin, kurkush s'po të sheh, ja Allah, po të lutna, po të lutna, jepi hajr, o Allah, bëne ma të mirin, o Allah është tjerë, Nuk ka lehtë. Provoje atë. E që kjo min sherri hasidin idha hasad. Që kjo është me fikë. O Allah jepi bereqet. O Allah mundësoja krejt mallin që ka ble me shit. O Allah mundësoja krejt hallall me pas. Bo dua. Bo dua. Që kjo është e kundërta. Andaj, paramendoj kur shejtani vjen me mbjell zili te ti, e ti thush, po more qysh jo, e ja kthen me dua për vllanë Qa bën ai? Ai fort, fort tmerrohet se ja ka huq adresën. E duhet me i kallzu shejtanit shpesh se adresën e gabume e ki. Në zemër teme jo zili për vllanë tem, gabim e ki. Kjo zemër s'është për këtë punë. Se është zemër që e don Allahun e pejgamberin a.s., kjo zemër që është ushqy me Kur'an. Dhe s'ka te zili, absolutisht, tendencat e zilisë mund të jenë prezente, thash, nefsi mund ta kërkon, por zemra refuzon. Për këtë arsye ka thënë Allahu xhelle ue ala min sharri hasidin idha hasad. Nga sherri i ziliqarit kur me zili vepron. Jo veç jo veç ziliqar, se zili mund të ketë njeri, mund të ketë zili, po nuk vepron me këtë zili. Çka mos vepro? E ai që vepron me zili çka bën? Mundohet me e minimizu suksesin. Mirë, po kalla e ka pas ai. Ku të këqyrsh? Babën e ka pas qashtu, tani vlla, vend ti qështu të Kallaj. Pastaj për shembull thot, pa çka që bo qështu, inshallah shkojmë n'xhenet. Xhenet. E pse s'po thush, Allah e çon n'xhenet edhe këta, apo s'ta ban. Po kqyr me tejkalu nivel tjetër temën për shkak se s'ja ban me fol për këtë punë. Zili jo. S'ja ban. E kanë nga zilia të nderuar vëllezër, sikurse pranon Ibn Tejmije rahimehullah, nga zilia, s'ja bon e kthen çka? E kthen kështu në temë të islamit. Temë të islamit. Pra e ka një të metë, e ka zili kqyr qysh me ja qitë. Në të ba Allah njeri sot, Zoti hajr e boft, çka s'po nin ai të thotë, e çka be, ne ta më zoshti me fol edhe, po çka burr, po, mos më shtet tash me fol se s'po kam që më bëj gibet Allah thonë, apo i duket interes kjo e njohur apo? Apo i duket e përditshme çka? Po normal e përditshme është. Po kallzon Allah se veç unë ti s'i kallzoj kërkujt apo? Po filoni bre apo dinëm, e çka kjo është? Çfarë thaj, s'ja bajti. S'ja ban, a me qet në emën të dinit që pe don, në emën të islamit që po shkatërrohet e po prishet e ku e din çfarë, ama krejt zili, puro zili edhe, s'ka lidhje me sërë këtë. E ku po din ti hoxhë këtë punë? S'pe di unë vëllai, a thon, s'pe di, ti e din, provoje që s'po del, që kjo është, s'po thon për ty as për mua. Apo provoje, e sheh që qështu del atë. Se ata që i kanë njoft shpirtat e njerëzve, zemrat, me udhëzimet e Kuranit, ata na kanë kallzu. Dijetarët tanë, ata kanë thënë kështu, ata që kanë hi thellë në zemër me Kur'an, e kanë pa që njeri për dikë shumë ja bën. Menja nuk shkon ama çfarë po bëj kap. Allahu na rujt prej sherrit tyne, ka ziliqar. Të cilët për shembull, ë nuk kishin pas qef që kjo xhami me mush kaq. Do, do, do më të butë që. Apo, do tjerë për shembull s'kishin pas qef, me, me majt ders hiç në xhami, apo, me konë një xhami më e vogël. Apo. Do kishin pas qef, hiç mos me konë dersi. Ka kategori, kategori, apo. Kryesorja duhet me kufizu hapësirën, me ta kufizu hapësirën e lëvizjes, hapësirën e aktivitetit, hapësirën e punëve të mira. Kur është që bën mirë? E bën hajr. Allahu na bëftë prej tyne. E që kjo është ziliqari kur me zili vepron. E nuk duhet të nderuar vëllezër kur e bën këtë lutje tek Allahu xhelle ue ala me suren Felek, me të shku mendja te filoni. Ue min sherri hasidin idha hased, filan fisteku. Ue min sherri hafid. Jo, jo, filan fisteku. Unë, ue min sherri hasidin idha hased, filoni, unë. Unë. Ma s'pari menja të jetë, të jetë. Apo, që ka? E krejt sura Felek nis më s'pari që thash min sherri ma khalaq unë. Min sherri ghasikin idha waqab unë. Ku e mirë është unë? Ti. Ue min sherri naffathati fil uqad ti. Edhe min sherri hasidin idha hasad ti ti më s'pari. Para tjera. Ama jo në çdo kategori min sherri ma khalaq. Ata kush ata? Edhe ata po dhe ti më s'pari. E qështu me radhë.